Mund të perifrazoj një vjerë që Katare e përfshin në vitin e mbrapsht, që thotë, do sulmosh Trebinjën, po ajo së të mban, kapët danë ore, kapët danë shëstanë. Që do thotë, do guxoni, dilni vetëm, apo nuk ju mban? Tani, më thënë drejten, e vëzi nuk është pytje për nekja. Sëpse, duhen pytur ato forca politike që nuk kanë konkuruar vetëm. Ne kemi konkuruar vetëm, se... Pa tjetër, dhe keni marë 4 deputet, zoti Vasili, ndërko që sot keni afro 20. Ta, po këshu, nuk e do të marë... Jo, dakord. Mundu të marë, do të marë. Po. Në historinë tonë, ne kemi marë pjesë, që duhet jemi objektivë, unë flasë do të përba. Gjësejt në tre palë zgjede parlamentare, 2005, 2009, 2013. Kemi delë vetëm njëherë në koalicion 2013. Pra pytja, a dilni vetëm, e ka marë përgjigje. Por, në të dyja rastet, keni pasur nga 4-5 deputet, nërsa sot keni rreth 20 deputet, zoti Vasili, që do thot jeni fryrë mirë me votën e Partisë Socialiste. Me durim. Po? Po, u shpjegoj, sepse unë u referojmë shifrave këto komendet e përgjishme këshu, si përfajsore, i bëjnë ata që s'kanë durim. Në vitin 2005, e marrë 124.000 vota, dhe ju dini shumë mirë që mandatet të tërat Partisë Socialiste për integrim, u humën përshka këtë dushkut math i cili shkatëroj zgjedhë dhe tashmë është bërë një fenomen politik. Po. Në vitin 2009, ju dini shumë mirë, ka qenë viti në thonjza i komplotit math në thonjza. Po, a i ka qenë një vit problematik. Dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, që ditë në themelim dhe vazhdimisht, në preashtim të vitin 2009, në preashtim të ati viti, po të shikojnë gjithë rezultatet, rezultatet të gjitha për preashtim kanë prodhuar jo më pak. Ma le fëzi se unë dimon dhe analistë të tjerë, këto shifrat e mija, në të gjitha rastet nuk do merte kur më pak nga 11 apo 12 deputet. Ndërko, rritja ka qenë graduale, sepse lësi vetëm është një parti që ka pasur që shënuar gjithmon rritje, dhe është në fiziologjin e vetë. Dhe të shifrat vetëm janë rikonfirmuar dorë pas dore. Qovëse doni, ne konkuruam dhe në zgjedhjet e fundit pushtetit lokal, të cilat prap rritje që në masën 20-50%, ku sigurisht konkurimi ishte vetëm, si forës politike, dhe do të thotë që qështja a konkuron apo s'konkuron vetëm lësia e ka përgjigje. A ju qërë do preferonit personalisht? Unë për vetën time nuk ideal për para, një vendimi që është një vendim kolektiv, se nuk është vendimi... Duket se shkarkimi Manjani dhe imponimi që Rama ju bëri një moment që u gafurët pak, është edhe një kosisht një përgjigje për këtë përgjigje, do thotë ju nuk guxonit largoheni nga... Pjesën e imponimit e gafurës, ne kemë pas një... Si gjerisht jam shumë i lumtur, kemë pas një biset bërtet shumë të mirë dhe serios, unës duhet të prishim këto parametat shkërqyër, duhet të them këti gjë që në fund fundit është një vendim kolektiv politik, sepse dhe përgjësia është kolektive, nuk është përgjësia një individi, e kemi këtë risi që e marim në këtë mënyrë vendim, dhe ta marim sepse kemi dhe disa gjera për para. Si ju leverdis më shumë? Së pari. Nuk kemi përfunduar ende punë me kodin zgjedhor, cili është saktësu si përfundimtari regula e mënyrës konkurimit. Se zdo funksionojnë zgjedhjet? Po, sigurisht që po. Po? Dhe, njëkosisht janë dhe elementet të mëdha që janë futur, cilët kanë të bërë me programin e madhë qeverisë, cilët janë objekt edhe i vlerësimit. Pra, një vlerësim bazohet në bitë disa qështjet mëdha cilët vjen të avullin për të marë vendimin. I cilë është një vendim logik, i cilë dhe në ratë parë dhe e dyta dhe më kërësore nuk dhe një vendim që është në favor apo jetë Lëvizje Socialiste për Integrim, këtu duhet sjaruar një në përgjithmonë, është një vendim që si i shkon më mirë edhe ekuilibrave të vendit, edhe stabilitetit politik. Ekuilibrave të vendit i shkon shumë mirë si kur ju të konkuronin tre grupime të veçanta. Dhe stabilitetit politik. Edhe stabilitetit politik, se pastaj bashkoni votat tuaja. Jo, problemi është i tillë. Taktikat elektorale, apo gjërat dhe raportet me stabilitetit vendit gjithmonë gjykohen në kohën e caktuar, sepse një gjykim para kohë, ju jeni bindur që dinamika politike të Shqipërisë është kaq e shpejtë dhe kaq interesante sa që një vendim i parakohshëm mund të rezultojë një vendim shumë i gabuar. Ndërkohë që shumë prej analistëve thonë, zoti Vasili, që në sondazhet paraprake ju nuk figuroni dhe në vota dilni gjithmonë më të fryrëse në sondazhe, që do thotë përdorni fenomene e blerjes votës ose të marrjes votës përmes benefiteve të tjera. Është e vërtet? Jo, ka pas një problem që edhe këtë jam shumë i lumtur ta them. Ne kemi pasur dhe kemi gjuar dhe sondazhe që cilat e nxirin LSI-n me gjysmë deputeti. E në këto sondazhet u bënë edhe në 2013, në që ose i mbanë mund, bënë i ka të sorosit. Edhe, praktikisht, ishim parashikuar që të kishte
kur më pyetën anatomikisht, tash janë vetëm dy ansitë e poshtme dhe një krah. Çështja është a vjedhni vota ju, zoti Manjani? Dhe mfal. Zoti Vasili. Val, jam po. Zoti Manjani është nuk gabove, ai është ministri i drejtësisë akoma. Dhe desha të them këtë gjë që për sa të takon sondazheve, ajo çfarë kanë mësuar sondazhet në Angli dhe në Amerikë, besoj që i bën shumë ato sondazhe. Shumë pak besoj. Qesharake. A bllini vota ju, zoti Vasili? Shikoj si çështja. Kjo është një pyetje e huaj për ne. Është një pyetje e huaj për ne. Dhe unë vet, për të mos folur, unë se kam zakon kur të flas për tjerët, jam vet një deputet që kam konkuruar në teren, një qarë caktuar, dhe në rast se do kishte fenomen shitbjerit votës, nuk do më kishte kursyer njëri, as nga media, as nga politika, as nga analiza, ta pohonte, nuk po flasë për të tjerët. Por unë jam një, si gjithë të tjerët në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Që janë gjithë një lojësime. Partia Demokratike dhe Opozita kanë kërkuar votimin elektronik që të përfshjet. I jeni dakord apo jo? Kemi pasë që ndim shumë të qartë të prerë për këtë punë. Qenë... Po a them. Po. Kur është folur për çështjet e vullneti politik për këtë çështje, është shprehur që para 2013 se ne kemi pranuar numërimin elektronik. Ju e dini. Po. I cili nuk u realizua për pamundësi teknike. Është, po. Jam korrekt. Po, patjetër. Thënë gjithë kjo, kemi thënë në mënyrë të qartë të prerë. Marrim opinionin OSB Odirit, i cili ka ekspertizën më të mirë. Dhe do veproni si sugjerojnë ata, sepse jo vetëm kanë ekspertizën, po janë ata që do japin vlerësimin. Në fund të fundit, në studion tuaj, ju kur të mbaron zgjedhjet, do keni në se po paraqitet tema tuaj, do keni një nga temat vlerësimin OSB Odirit. Tani, në rast se ata japin konfirmojnë dhe japin garancitë të caktuara, patjetër që jemi dakord. Opozita ka deklaruar që nuk do të hyjnë këto zgjedhje nëse nuk do ketë votim elektronik. Është që do bëj protesta, fal, nuk ka deklaruar, fal, se mos jem. Opozitës dhe ka deklaruar që do të bëj protesta derisa të marrë votim elektronik, sepse nuk ka zgjedhje pa votim elektronik. Asnjë gjë negative në raport me opozitën, dua të them vetëm kaq. Qëndrimi është shumë i qartë. Në rast se e marrin përsipër dhe na japin garanci ose bëj Odiri, që nesër le të bëhet. Zoti Vasili, kush ju a propozoi që të bëheshit ministri i drejtësisë? Patjetër, ju a propozoi kryetari i